Për familjen e Recep e Sufit, sa më të mira në jetë, turit njëra pasi para më. Ashtu Refkia për nusën e Agjes, Recepit edhe me dhe tërë muzikën Refkia, turit njëra pasi. Ashtu në gjatë bajrami, për nusën e Recepi Sufit në valë, me dhe tërë muzikën të rritë në rëpac. Ashtu femija për shoshën e vetë në valë, sa më të mira në jetë, edhe me dhe tërë muzikën të rritë në rëfemi. Ashtu në hajdarit, japon për herë. Po ashtu mazlumi për familjën e Recepit në valë, me dhe tërë muzikën zoti për shetë. Va. E shurum një amalama, e sare ka gjelena. Special për familjen e Recepi Sufit në valë, edhe me dhe tërë muzikën zotin në qëtë. Recepin edhe përrijen e ti në valë, ashtu muzikën me shumërë të rritën e me satri.